Mu vini mi tregojnë hallet e veta, vini mi tregojnë, po i them thëm, që mi tregojnë mu, i them, në dy në dhallë, që jesh flasit për fëmijë, i thash. Po jem të thonë, nuk kam që mi bo. Sepse ai të merr në telefon ty dhe të thotë shaj gruan time të dytë. Po. Nuk ka logjik. Po, shaje, kërcënoje, bëne këto, bëne këto, po qa ka të bënë, më i thash, po shaje, thëte, shaje, thëte. Dhe ç'punë ke ti me gruan e tij të dytë? Po, më ka thënë ajo më Audita. Dhe ti e ke bërë atë gjë? Po, e kam fol. Qofsh ti që je, Argentina. Burri të të lërë, të të dhunoj, të të braktisi dhe të thotë, dëgjo, merr çik telefon gruan time të dytë ti dhe shaje dhe ti vazhdon të zbatosh urdhrat e tij, kjo s'ka ku të qëndrojë, Argentina. Më dukesh sikur dhe ti je bashkë fajtore në të gjithë këtë histori.